vlera në islami, sa knatësi dhe është rati është me jetu me islam, në më mbredhe në islami, me depërtu dhe më kanë mrejna, nuk ka knatësi ma e mi dhe ma e kanëshme sa ja. Largimi për kësaj, është, shka është? është të lashe, është mjerem, është vujtje. Islami, këtë dunjo i përngonë, sikur sa ja oaza, në shkretirë. E kini po shkretira, shkretira simbolizon thatësi, s'ka jetë, s'ka ujë. Me si pretë, duke jetë në shkretirë, me shku me një oasë. Oasë, a? Kanejt me ujë. Me si, a, shqyqër që gjithë edhe, kënashtat, notoj, gjadhroj, tjetoj. Edhe islami, në mesin e kësë dunjas, i përgjan oazës në shkretirë. Allahu Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, e ka përshkujt me një jetë, ata njerëz të cilët nuk janë të interesuar për fenë Allahut. Ata të cilët janë përcaktuar që më nuk dojnë me dëgju për fenë Allahut. Nuk dojnë, nuk kanë kyç direkt me fenë Allahut. Nuk dojnë me njoft Allahun xhaleshanu. Allahu e ka paralajmëruar me një farë kërcënimi, duke ia tërheq vërejtjen, edhe duke treguar se çfarë pasoja të mëdha i pret ata njerëz të cilët nuk dojnë me përqafu islamin sinqerisht. Ka thënë, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ata njerës të cilët ja kanë këthi shpinën, islamin, nuk dojnë me ndërsu asë për Koranin, nuk dojnë asë për të bimi me në gjuhë, nuk dojnë me njoftë kushtetutën e fejtë islamin, nuk dojnë me njoftë që është halali, qka është harami, zdojnë me përfejtë, vetëm me interesan, kush, interesi kësaj dunjas, parja, plaçkit ka kësaj dunjas, kjo që është jeta kalimtare, ata njerës të cilët, ja kanë këthi shpinën në fejës islame, Allahu Gjeleshanu thot, fejnë e leu ma ishet të ndonka, këta njerës kanë me jetu një jetë në vështirë, të ngusht, me mërzia, me brenga, me gajle, me halle, edhe kjo është dëshmi e gjallë, ku shumica njerëzë që anë kohën thonë, o hoqë, hiqbe se jam radhë, hiqë nuk flej mirëve, hiqbe nuk jam i qedhëve, nuk ka bezdis jetëve, nuk këm jetohet, me mund në vdekë, e kësha zë vdekën më njerë. Shumica në rase i këna lumtu, kër këna e në besedhe dhe, si i për më të i vetë, pse qysh, këna marë vese kjo asë nuk fa namaz, asë nuk me rabdes, asë nuk di për fejen, asë nuk banë dhikër Allahën, si kujtojtë asë nata e volë, a i nuk do me një për fejen. E mërë vese i përfundim se kjo s'ka lidhe me fejen. Kjo është rezultat që kjo është duke i shiu këto pasoja e këto dhinta. Vëllaj po, a me ditë ju se qa knatësi është një islam, qëfar të mira ka? Kishë i thonë, e, pse be mërës në ka kalzu Zekëria i mana për të vime? Pse be filonis në ka të regu kështë mana për me gjithë taj me dita? Bëna nuk e dimi na. Kjo a disi i për njënë, vëzët e dashën. Kjo i për njënë, si kurse, njëni për juve, u ka taku me një person. E aje person i ka thonë o filan, ka më dhonë amanet. Këtë amanetit, kujdesu mirë dhe ruje, kim ja që filanit në vendin tanë ku të qkojsh. Ama kujdesu ruje. Mirë po kjo e mërë amanetin, nuk i kushton kujdesit. Edhe duke ishtë rrugës, i humë bëj amanetit. Kër i humë, mundohet me lipë edhe me këku, mirë po su në gjenë. Edhe ma nuk e banë shumë madhë. E të rrugës, kur mëri në shtëpinë e vetë atë që ku jeton, kur e takon ai fulani tjetër, dhe të hëti, mësë të takove me filanin, dhe po, mësë të dha bërë një amanet, dhe po, ma dha, ma rrugës duke këthi ka shpia, ka umbë, si mërë të ka umbë, a e duke di që ka umbë, pëse? Pa, di që ka posë mërinë ataj amanetit, dhe që ka posë? A, di ka posë, a, thesar, diamant, pasuri ka po, ma bre, kita është këthejt me lip me kërku, pikpytje madhe, jo pikpytje, pikpytje të shumë ta, a mund me gjithë ke, edhe kjo me neve i përnxan e njëjt ashtë, na islamin i këna thesar, pasuri, pasuri e madhe, nuk ja dimi vlerën, e hupni, a, tjerë që janë duke përqafu islamin, ata kajnë për ditët e kalume që kanë qenë me gjajlet, në dalalet, në mos besim, në e kina, neve të kur në bote qarë, fi kur do të vdesim,
Islami, shka na paska desh në botën tjetër, paska qenë pasuri e madhe, ama, ma, pikpytje, pikpytje e madhe, e madhe dhe e madhe. Andaj në është amanet i madhe, Islami që në ka dhënë Allahu, është pasuri e madhe. Bile Allah ka përkën, inë e aradhë në amanet e ale semevati e lardu e lëgjibel, të të Allah ne e kena afru dhe kena prezentu amanetin edhe kodrës, edhe tokave, edhe qilëve. E ka dhënë Allah si oferë. Fa bejnë e jahmil në hatë. Kanë refuzu toka, se ma, së kallaj me pranu Kurani dhe Islamin, as qëllë, as kodra. Kush dul guzimtar dhe tren? Hamel e linsan, unë të njëri, unë e ma. A, inda u kene dhalu më gjahula, vërtet njëri është mizor, edhe është ignorant, edhe për mene ignorantina. Nuk e dimi vlerën Islamit. I këthejmë a jetit sërësh, omen arë dhe anë dhikri. Ata të cëtë ja këthejnë shpinën Kuranit, ja këthejnë shpinën Islamit, ja këthejnë shpinën kënaqësive vlerave islame, këta njerëz kanë jetuar në jetë të ngushtë, mërzia, brenga, ndërsa ditën e kiametit kanë me pas çka vujtje dhe mjerime të mëdha. Ata të cilët kanë shpinën e Allahut, si intereson për fe, as për namaz, as për xhami, as për tubime, as për Kur'an, nuk i intereson as profetët. A ani thot Allahu, mirë po na kanë me bën jetë të ngushtë. Edhe thashë shumica që jetojnë me brenga, me stres, me depresione, me gale, me mërzie, me halle, shumica. Ka në i prashtim, në një gjami s'ka, ama shumica, ata të nukën ka gjamija. Ka në pas jetë mërgjive në brenga, në ditën e kiametit Allah, kjo është në dy njo, a në ditën e kiametit, Allah ka të kena mirë njallë pasuj të verber, qarë, subhanallah. E ata kanë me i pashu Allah të pyti o Zotë, se për në rinë njallë të verber, me në kanë shak shalem, bile në kanë me siza, si ku ki vëdha jem, ki shok jem me syza më të, mashallah, thredet. Me syza mi kanë me ketë, a, thotë, kena rinjallë dhe verber, thotë, nga se kur të vishën argumentet Allah në tokë, ti më hajshë, u më rajshë se kërë se më smeni, u thirë ke zonit ti, u shtirë që se smeni, edhe Allah, ditën e kiametit, ka me vepru me tyje, ka me osirë me tyje, sikur se ti që jesi më Allah, ti re zonit, e kjurë kokën, s'ka një ndërësu, edhe Allah, kur ti parashësht të pito zot, më ndima, edhe Allah me tyje ka me osirë, sikur se ti, si nuk jesh kujdes, dunja, e njëta është, mërmen, nësa këtë dunja, nëse e këtë qeni sinqet më Allahon, të bime, mezhlise, Kuran, dhikër, agjerin, namaz, të qajtë të pritë Allah, sadaka, ndim familës, nonës, babës, farefishit, mahalës, shoshnijës, shoshrijës, ketve, atë ditë kretë, këto kanë më dojnë ndim e kundra, si ku se e sjepi, ama këto të mira, vëllëzë dojnë, nuk mundi mi shiu valla vetën në islam. Nëse do një me kuptu alo ma mire, kështu ma bukfalo, ma qartë, lexone libat atyve njerëzit të cilët kanë qenë në erësir, kure kanë pranu fejen, qëfar fjarë kanë thonë, kemë u qëditi. Shumica për atyve kemë gjithë këta, kanë thonë, subhanallah, ta këshmi mitit mërët, e këshmi pranu islamin mërët. Bile njone, më kujtohë se sotë e kësa dite, ka qenë në Spanjë, ka zonë para 5-600 viteve. Thot ka qenë një musliman, ka hinë gjamit muslimanve, thot, kur ka minë gjamit muslimanve, i kam po musliman të falë namaz në safe, kur i kam po duke falë në safe, aq ishë në rështu njënive qetën, aq afer dhe ngrat, fëshan veti, përse unë nuk bona se këpëto njështë këtë gjithë. Se ato kur ka po parasyve, ato kanë pasqyru muslimanat ko afërsi me zveti, ngrotësi, pe ka kam po sta, jo që kanë ditë, po islami ka dhuru, ato kanë desh islamin, edhe islami tje këto vërat pozitive. Me ditë, na nuk i dinë për ta, ndoshta, te i dikun, pse i kena baballartë musliman, nuk ja dimi kimetin. Për ta shikoni sahabët, qëfar sakrifica dhe flimi ka ndonë për venë, krasim e neve, se sahabët nuk janë konë fillë musliman. Ata, kër janë fut në islam, e kanë ditë vlerën, se kanë ditë që ka do më thanë gjajleti që ka islami. Ata kanë ditë vlerën, që kanë thanë nuk konë islam, me sasa që kanë vëroz vazët për gjallë, kanë pi alkohol, kanë adhuru puta, kanë bë punat matë fleqët e matë liga. E kër kanë islam, alhamdulillah, samin nuk konë musliman. Edhe jora se që ka thanë Hazreti Omeri, e shkatron fejen, alë pas alëke, aje cili nuk e ka shiu gjajletën, nuk i di gjajletën. Kështë e? Aje ka qenë gjajletë. Kër të futët me gjlicin e njerëzët mirë, në përtubim e të hajrit, kë njërë nuk e shetë islamin kollaj. Pse? Aje di shkaj keqe, ata së në mashtronë kollaj, se i ka kalu. Mese cili që është i mirë i butë, ata mush me manipulu, dhe pse ka qenë në fillin në islam. Pse? Se se ka shiure në kundër të keqen. Për ta, ata që kanë qenë jo në islam, mos besim të nërësirë, kur të futën ato në islam, kur të përqafojnë, ata, vallaj, bilaj, ata nëzirin fjallë
fjalë më të ëmbla, më të mira. Nëse na nuk pjadina, na këtë musliman, nuk falë me namaz. A, po funi tash, pa, që thënë, pa dorëza, shlira, po, nuk ja dhimi na vlerën. A nuk o këna më knatësi se më konë mëzlisin e hajrit, mëzlisin e tubimeve. Unë shumë i një disa njerëzë që e pinë duanin, kërë i thamë, oja, i thamë, më do përse pinë duanin, ato dojnë më më provoku, oja nuk e di shka o lezeti duanit. Unë e gjithë ka thamë, ti nuk e di shka o lezeti me lanë cigarën, se ke provu, ma be, provoj. A disa lezet është me lanë cigarën, i që dini jo? A disa lezet është me falin namaz, gjithë që se falin, po supozojmë i të kësh. I valla, gjë me fejna, të se ke pokëtë kërë së fejna, një minut knaqës, pas ta, vajtomo, që i kryt me zitit, argument, se pas taj s'ni knatësima, ki bahile dikun, pas taj në familje, kur të martonsh me familjen, me gruje, mas ki meni, se ki bazon, pagu dhe e faktura, dhe e mas, pahile, edhe që bëngë të nëzis, e ka një qënë të shpija, i ka një cini që tërkon, të shpije dhe ki, në ndoga të janë maj mirë, shëjtoni të banë, që ata, bila janë maj mirë, kur qësa ja, e pëshërovit s'ki dunjate pa ata, të të shpije ki mahalo, knaqësh, a, po shëjtoni të zbukuran. A u kjo sa e bukur, sa e mirë është. A e shpisë ma e mirë është. Edhe jo, u Samir me shkun disko. Samir është mana për mizlise. Samir është me tu me vlazni, mu përqafu, me falsabajt, me bodhikën, me laqët vinë. Se këli, shiu, shion e këne me pojo. A? Andaj knatësia, më e madhe, më e lumë të se namazë, se në islam nuk ka. Bile, Ibni Kaimi është një detarë, thotë, kur ka zonë për formën e namazit, thotë, vetëm me falë namazit, ashtu si që duhet hakikat, pa ile, me kitë kushtet e veta, me ketë ato parimet e veta, me këtë ato sunetet dhe regullat e veta, thotë, me shiu ashtë i knatësie, kemi arritat pozitët që ka thonë pejgamberi, më ka bo knatësia jetës njime në namaz, e me shiu ato ata, kemi e kajtë për ditët e kalume, pse bes kanë falë kësi namazi me arët, ube sa lezat kanabe, njëve ma e kanë që me na duket, kikirika që këllata sëta namazi, apo, a që shtu? I, sa mirë pas ka bo specat, baklavat, lezetin në haje. Kjo ka lusë është kjo. Ena ma e keqës e të njëri u borë kësë ka. Për nga me se në ka fanë, dy sene që kanë frikë u metit e më është cëda. Barku dhe organi, a në masën sebe në izmetin. A ka? A gja, ka dishka luk-luk, vitët jam, a ka dishka luk-luk. Edhe përveç një qaj që tërkonë, këto dy organet, minja si të vdek njëri u, këto dy organet ma fillin fillojnë më zhduke dhe më kalë. Medicinë po të regojnë, së kur dikë një riu, pas ka da faza. E para, dhenë, që ku kalë kjo është, barë, këtë që e bëjnë a izmetin, lëk-lëk, edhe ndere. A nësot më shumë e bëjnë a izmetin. O izmetin më shumë bëjnë një shpirtit. Shpirtit bëjnë, shpirtit ka metë me t'ju në varë. Mos të bëjmë i shpirtin, a ka metë i varë. A dhe që është i varë ka metë shpirtit gjena, se nuk jo bëjmë angër me pi. Haja dhe ushqimi, shpirtit është dhikri, tubimet, Kurani. Shështimi me vlazni, prezentime në për projekte të hajrit, projekte të humanitare, projekte ku ka dobim ju bo, kuna, umetit dhe shoshëris. Unë e kam shumë për mjë full, po në du me ndërprej që mjë lëmë ma mirë dhe juve, të lirë me pashtu pyjtje, apo në halkin, apo në dertë, me shpresë duke lutë Allahun Gjeleshano, Gjelle Gjerelo, këta fjarë që ka i thamë, inshallah, janë sinqerit vetëm për Allahun Gjeleshano. Inshallah, mas partë, unë e kam pas dobi, pas edhe ju. Shlusë Allahun Gjeleshano, Gjelle Gjerelo, Allahun na i falë gjunaat. Në e falë kusurët, në mësoj ata shakë sedimi, ata shka edimi që kemi arru Allah në rikujton, në baje kime gjithë dhe ku të bimë, inshallah, argument për neve ditën e kiametit, inshallah, asë se më zbatë argument kundra neve ditën e kiametit, në zbare këtyrat në adet ku shuftire do nëzijen, në adet ku nuk bandu bja asë malë, asë pasurija, asë vladë, asë pozita, asë karjera, asë qalëmi, asë mangu plëki, përveç e i cili vjen me iman të pasër edhe me pun të mira.